Kjo është Anila, Anila Mami. Sepse kjo është fuqia e saj. Ajo është mami, mami im. Dhe ajo më kontrollon çdo ditë të javës. Stop! Është mami im. Mami jam. Mami! Pavarësisht vendit, Ladies and gentlemen. apo situatës, Është mami im. Eno, vonohe shumë. pavarësisht kohës, ajo më merr në telefon pa pushim. Është mami jot. Mami! Eno, ku je? Po mami? Çfarë po bën? Të kam bërë mas kek. Do vi mami tani direkt, direkt do vi. Po vonohe shumë. Jo, mama, nuk kam punë fare. Dhe tani, mami ka dy paketa për të mos ju ndarë Enos 7 ditë në javë. Now humans, be prepared. Telefonata, mesazhe apo internet për vetëm 300 lekë. Power to Mami. Vodafone, power to you.